Mariana Semini do të jetë antarja e re e gjykatës kushtetuese. Në fund të seancës maraton që zgjati 2 ditë, asnjë prej 3 kandidatëve për kushtetuesen, Mariana Semini, Ardian Dvorani dhe Arta Vorpsi, nuk arritën të merrnin 84 votat e nevojshme. Dhe për këtë arsye, Semini do të shkojë në gjykatë për shkak se ka vlerësimin më të lartë profesional. Ndaj, zonja Mariana Semini, renditur e para nga Këshilli i Emrimeve në Drejtësi, emërohet antare e gjykatës kushtetuese. E gjithë opozita, përveç deputetëve të Partisë së Lirisë, vendosën të bojkotojnë procesin e votimit, duke e cilësuar të papranueshme kandidaturën e Ardian Dvoranit. Seanca u shoqërua me tensione, pasi deputeti demokrat Gazmend Bardhi akuzoi majorancën se po ushtron presion mbi deputetët e opozitës për të votuar Dvoranin. Po drejtuesit më të lartë të grupit tënd parlamentar, jo vetëm kanë kërkuar vot për Ardian Dvoranin, por kanë angazhuar mafioz dhe oligark, Zamir Mane për shembull, shoku jot, unë, Sarilari, shoku jot. S'të pëlqen kjo, nuk të pëlqen. Nuk të përja ku e ke shëmbullin, po ta jap shëmbullin. Po ta jap shëmbullin. Këtu është quar dhe është intimiduar nga filani. Jo merë një emra në përkoj kërë. Në tregon shokër. Mosu në frikos. Debati mes kryeministrit Edi Rama dhe deputetit Bardhi është shoqëruar me fyerje personale dhe drejtuesja e seancës ka përjashtuar deputetin demokrat. Palaco e jenë gjëndje që jenë në gjëndje të abosh që dyrën dhe zërin një cirku i njeshtrash, akuzash, mashtrimesh dhe fantazish. Nga ana tjetër, majoranca rrëzoi dy kandidaturat e opozitës për avokat populli. Kandidaturën e Altin Goxhajt që kishte mbështetjen e deputetëve të Berishës, Partia Socialiste e kishte bërë të qartë se nuk do ta votonte. Por kryeministri Rama deklaroi në seancë se nuk e pranon kandidatin e grupit Ali Beaj, Ledjo Braho. Ne nuk duam të imponojmë, por ne nuk mund na kërkoni tani të votojmë avokat DPD-s. Avokat DPD-s. Avokat në PD-s të bëjmë avokat popullit. Kjo ishte seanca e fundit për këtë vit dhe parlamenti do të rifiloj punimet në 16 janar.